shenjat astrologjike që e kanë marrëdhënien me nënën e tyre më speciale se kushdo tjetër. Të gjithë e kanë marrëdhënien speciale me nënën, por katër shenja mbajnë kampionin. E duan të përditshëm kontaktin me nënën, qoftë ball për ball apo edhe nëpërmjet telefonit. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Shenja e parë, dashi. Të shtyrë nga ideja e aventurës ose spontanitetit, nëna është gjëja më e rëndësishme e shenjës së dashit, dhe të dy ka një nivel më të thellë lidhjeje. Ata e duan njëri tjetrin pa mas. Ata të dy ka një lidhje dhe një marrëdhënie të fortë dhe afatgjat. Ata priren të kërkojnë ngushëllim nga këshillat e nënës, pavarësisht se ka një shpirt të lirë. Demi. Demi është një tjetër shenjë e shenjës së zodiakut që do zgjidhje gjithmonë me familjen, veçanërisht mbi të gjithë me nënën. Dërsa bëjnë miq të mrekullueshëm, ata gjithashtu besojnë se jeta ja vlen të jetohet vetëm kur jeni të rrethuar nga njerëzit e mirë. Ata e dinë gjithashtu të mbështetin gjithmonë tek nëna, pavarësisht se çfarë ju sjell jeta. Shenja e tretë astrologjike. Gaforia. Këta shpirtra të ndjeshëm kërkojnë mbështetje të pandërprerë nga nënat e tyre. Kjo shenjë është e përpjekur me veçanërisht duke u lidhur më shumë me të dashurit e tyre, por gjithashtu ata gjejnë qetësinë dhe lidhen shumë me nënën, sepse janë një shenjë tepër emocionale. Ata priren që të vëjnë nënat e tyre mbi çka tjetër duke patur rëndësinë e merituar në këtë marrëdhënie të dashur dhe të kujdesshme për to. Dhe shenja e fundit astrologjike është Britsjapi. Ata individ janë të orientuar drejt familjes dhe janë të përgjegjshëm dhe më praktik. Kur bëhet fjalë për nënat, do të sigurohen që të bëjnë gjithçka për t'i bërë të lumtura. Nëse jeni në një lidhje me një britsjap ose keni një mik të tillë, ata do të sigurohen së pari të takojnë nënën e tyre. Pastaj ju.